Të kërkoj të dikush që i ka 1 milion followersa, që nuk e di a i ka real. Ama kjo edhe kjo është dobësia jote. Ja, shëndet, vjen keq, sepse njëjtë sikur ti, i kanë thonë Leos, që ka qenë me mu, e që djali i ka të ndjekë se si nanush. Po, i ka. Edhe i kanë thonë i ke ble kineze, Jo, kineze, Leo i ka. Përse, do me thonë, edhe kjo paragjykim a i Jo, kia nuk si është ki Televizioni kanal është i gazetarëve, prandaj më kanë ftu mu. Edhe ty. Poenta është Nuk është paragjykim, është Vllaqko, konstatim, sa sepse vjen është diçka që verifikohet. 400% nuk Edhe arrit s'ka. A e kena, e kemi 3-400, shëndret, Po dhe, shëndret, Wing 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 Chuang, çka e ki ato ti? 3-400% më ka Ose arrit kemi vëmendje, o shoku jam. Nuk ka arrit Prandaj në Instagram, Po për që ato po tiri bre lavi, më Po, po po, vëmendje. për ato, I ku po pas këta po marrë 2500 i kom vëmendje, 10.000, hello. Okej, unë e do ashtë atë Labi, Original. se Labi në Po atë fal, emision shëndet, e ka po, bre, lom, gjyku, lujde. e ka gjyku shumë Qa ju ka bo- qa ju ka bo, bre? aktrimin, e ka Po, gjyku dojnë shumë vëmendje, po, të aktrimin në tregoj. Kosovë dhe e ka Vëmendje po gjyku dojnë, shumë aktrimin tek femrat, pse femrat bojnë aktore, se s'bën femra mu bo aktore, se i Kush bjen ta? mu E put qa me po krejt. tut një pitina, Kush ka pse mos me Në gjykua, episodin po e parë të Fituesi Jo, Big unë Brother desha me ka dit, thonë pse i Drinoni gjykoni? Sarës i Edhe ka muzikën thonë, nuk e Unë gjykoni. Unë nuk kisha Kur i dash vetë femna jane më Ja, nuk ka puthën thonë, tjetër. s'ka shumë. Shka? Jo, Po. Jo, po, ke thonë, ula, Labinat, ula, shumë, po, Që ma një video që kam thënë unë aktorët, s'bën më kanë kanë. Okej, shtash ti e ke ke këtë video komentuar, që kome nxjerr videon edhe komentatorët. Qyre, nëse gjen video që ku është profa, nëse gjen një video që unë kam thënë, një femrës bën mu kon aktore, bjerë Jo, më një që shkrim. s'bën mu kun aktore. A, e the që to, Okej, e tha ti be a kjo? e gjykon Labinat, a e gjykon një femër aktore që del ty edhe ta tregon një skenë qysh e bën në teatr, del edhe puthet me një djalë, puthje skenike. Po që e tregon aktrimin përmes puthjes skenike. Pse o Qysh e putja e gjykon ti? vetmja gjë që mundesh me tregu aktrimin vlera Po, tua lutem, nuk akte ka- më sken, excuse me, E veç pak, që ku është aktori le të na tregu. Ja, nuk Po, është. a ke, Do me a thonë, ki ki shumë qef, çka ti mundesh ki me qef, bo me tregu apo, skenimin edhe e ti një, shumë çka ki ose çka me me bu tregu në muzikë. aktor. Pra, po ti Po po, jo, po, bra, po, më shë na pra folëm me për knu aktrim. ilahi. Unë s'kam Apo, çka bëj tjetër veç mu çu me knu. Po, dhe ti po më shë me aktori- knu ilahi. Po ilahi, pra, po më shë me po, knu, bre, apo. Po, tash me ilahi ti Apo, po e lidh, pa nëse lidhje flasim, Agnesa, pra, më vjen jo, keq. s'po e lidhi Jo pa shumë, lidhje. sepse po Jo, fol zot. që Ti në emision e parë inskenimi, ki sipas ftuar, teje, po. i artit, Për i vëmendje. aktorit, i Jo, teatrit inskenime, është mu çu me një emision dhe mu put Unë me e dikon. labin, jo veç në emision të parë. Jo, jo. Po Drejtën as me dytë, Jo, jo, tretë, është aktrim e si edhe gjithë. është teatr. Ama, është aktrim, as nuk është teatr, e as aktrim, motër, po të thëm, Agnes, është në rregull, por nuk jo pa tjetër puthja t'i tregon vlerat e tuja aktoreske që i ki, Jo, pa, se jo, mundesh me normal bo që një jo, veprim, po ndërto mu qu është edhe edhe me fun, puthja. he, diçka me bo, Ndërto- edhe është qaj Ndërto- originaliteti jo Po të na bon shta aktor. Ndërto është edhe puthja. Pyetja bre, Po, gjithë qysh bëhet. ndërto është edhe Rrethanat, puthja, rrethanat qysh kanë bëhet qenë puthja qashtu. në skenë, qashtu ka qenë edhe Edhe- puthja. Ajo Ajo të Gresa, muhabet. Për çet fjalë, për Ah, çka po të bëhet lutem. fjalë? Mësu, Veç nuk shpjegon. Klas kur mësohet Veç puthja shpjegon. me gisht. Nëse ka qenë pyetja, Okej. edhe ajo u çua Veç dhe pak u nxënës, put. ja, ja, Unë se zem me debatit tani. Tani janë isi. Se mësohet teknika e puthjes në skenë. Ah, edhe të vokalit i kish mungu, po e E për vokal se di, E i është kum puthja. Po jo, le se ka edhe puthja Kur që kush i veç din me kesh. tekstet që Po, Gresa, po, po, gashi. Se në film shumë me rajtë. E, jam se krejt nuk- tekstet Zuzi, e një botës, fakt që ti nuk muzikës ndoshta nuk shqipe. po e din, Gresa edhe e ka recitu një skenë të një Po që ta bëllëm, pjesë nuk e të di për çfarë. teatrit, Po, në memër e asaj e cila kënaqem e ka- e cila U kënaq tepër me në që. vetë vete e ka pas në përmbajtje edhe një puthje. Ah, Okej, Edhe ajo e ka realizu qatë puthje, nuk e ka pas aktorin, po e boni me mu. Po. Ajo dule recitoj një pjesë teatrale të saj, okej, edhe e inskenoj qatë pjesë që e ka bo në teatr. Okej. Tash, kjo si pas ti, këto e keni inskenu, ju e keni bo, këto e keni. Jo, është edhe- Debati rrjedhi në atë Edhe mus formë. për qeti desha mu qu prej emisionit. Edhe Ajo është ka qartë. mujt edhe Kam drejtën po. time. A më ke thirrë Tani, në emisionin e është parë? vërtet që ki A më ke thirrë drejtën në time. emisionin? A më lejon të Labi, lutem? A më ke e thirrë në pse emisionin ishe e parë? çuti prej emisionit, Më fal, bre? Më fal, a më ke ftuar në emisionin e parë? Po, Po, jo. Po. A dush me më respektu mendimin tim? A është domosdo, tjetër. domosdo me ta Tash pranu jam që ul- puth, domosdo tash mirë jam ki bo? në Jo, vlla, panel. po respektoma mendimin tim. Jemi lirë. Të Labina, lutem. sot jam unë në panel, nuk jam në moderim. Në atë ditë të kam respektu deri në momentin e fundit. Bile, Jo, nuk kam dashur që më malshu studion, por. Unë Ti hape programe bashkë me të? Në momentin që dojnë me Po, çu studio. Po, në këtë rast Shëndriti ka rolin analistit dhe jep mendime. Është respekt për mua, por... A një qysh mundet me ardhë me lëshu në studio prej te, veç nëse me dikon s'pajtona këtu. Po. Nuk të po jo intimidoj. me moderatorin po, ose me zotin e shpis, sepse po jo, gjithmonë kam një argument për ty, edhe një përgjigje për ty, kush do qoftë ai ndodhi pak, sa për shef. Veç pak, ja, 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 e kemi një moment. Besi, po, po, e kemi, e kemi. A e kemi, ja, po po e ndjekim, po e ndjekim, po e ndjekim. A e kemi, a e kemi skemën. A kena regjien, hajde regjien. Fal, domethënë e po kemi. Veç mos e lësho zuzi, tepër. Veç lavi, mos e lësho çka pas je këtë javë. Është problem nëse lëshojmë për shkak Gresa nuk është. Jo, me e kam mike Gresën, në sytë nuk e ka fare problem. Hajde, që po e shohim skemën edhe të shohim për çka po flasim se tash. Ja, pas ka ik njëri live pas ka post, po kam thënë. Hajde. Labinat. Zgjodha të të dua në heshtje. Edhe Labinat pas ka thonë? Sepse brenda në heshtje, u zgjej refuzim. Jam ka të të Zgjodha të të dua në brengën time. Sepse aty, askush të zotëron dot përveç meje. Zgjodha të të adhuroj nga larg. Sepse vetëm largësia të më mbron nga dhimbja. Subhanallah. Zgjodha Subhanallah, subhanallah. Gjova poezia të thanë, ola. Sepse era puth më lehtë se buzët e mia. Nuk adhuroj as babën tem, o. Natën e mirë. Ja ma lap, mos ki dert. Ulu, ulu. Ja, po kjo s'është rregull. A kjo na ka qa që avancimi na keni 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 Evropë na. Ja dua një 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 përgjigje për Besar, të lutem. Mm. Pra. Jo, a di çka, a di çka mungoj që aty, po, me, po, po mendoj që s'ke artistike, s'ke diçka kështu spontanje, Programu me më herët, spontane, e programuar më herët, po, tema, për të programu po, nuk e di, po, por tema ka qenë s'ke, po s'ke e mirë, ani. Jo, për, jo, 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 ka pëlqy shumë. Me vullnetin është puth, tema... edhe ka qenë, për i me puthje taman, aktorë teatrale edhe e kanë bu në mënyrë... A ka qenë e përgatitur? Sinqerisht po ju them. Jo, jo, po kjo s'mund të por s'ka bu po Zuze, Por tema ka qenë paragjykimet ndaj artistëve. Aha, okej. Komplet emisioni është dedikuar paragjykimeve që ju bëhen artistëve. Po unë s'kam gjyku më se e puth? Unë të kam thënë vetëm ne, ne shqiptarët nuk e kena. Një aktore femër, nëse puthet nuk është, na nuk e kena traditë ose një diçka. Ti e njeh qëndrimin e Gresës, dhe sa është... Po unë besoj që nëse po menoni që keq, e ka jo, keq lobi. Qa Jo, po jo, fol? jo.